Elezi është fushat, Saliu është fushat, jo vejeni analist, bëra një pytje, s'mora përgjigje, pra, por... Pra, tradita, vazhdojnë tradita, me që përmene konservatorizm, vazhdojnë tradita ku në nëse si numrojnë votat, cakton rezultati final. Jo, pra, këtë cakton pismajnë e ullëtin. Duke besoj, duke unë flasë për përvojën time në njësim 5 të Tiranës, ku kam qenë, ku edhe votimi ka qenë ja vetëm absolutisht korrekt, por edhe i pa kontestuar, më rastet veçanta kam dëgjuar që flitet media, po nuk dini sa të vërteta janë. Dhe është rezultare. Në rastin konkret... Jo, kërë është rezultare, më rastin, se ka pranu vetë atë rastin... Tani që unë ndani kam pranuar vetë. Në rastin në fjalë, unë besoj, tani, mos them që fshe e gabuar, se e kam thët një 2-3 herë, që Sali Berisha do fitoj, dhe e rëndësishme është ndodhë pasaj. Sa është përqindje pesëmarrjes? Litet shumë që do kemi bashkim, bashkim, bashkim. Natyrisht që tentativat për bashkim me mendje të hapur duhen bërë. Mendoj që deri diku janë bërë, por aty ku kjo është e pamundur për arsye të caktuara, nuk do ndodhe dhe kjo duhet pranuar pa ndonjë dramë të egzageruar. Ajo që është sfida e madhe opozitës, është bashkimi me popullsinë dhe elektoratin, bashkimi me shoqërinë dhe me elektoratin. Dhe kjo është sfida që do kemi parasysh nga 23-shi, nga data 23 këti muaj, deri në ditën e zgjedhjeve të pushtetit lokal, dhe pastaj mbas 2 vitesh zgjedhjet për kuvendin. Kjo është sfida e jashtëzakonshme, nuk është e kollajshme, po është e fitueshme. Pse nuk është e kollajshme? Do të thonë sepse gjithë besimi që është ngritur gjatë gjithë këtyre muajve është që njeriu që e sjell, që bën opozitën që duhet bërë, jo të shitur, jo të bler, që arrin ta çoj opozitën përpara dhe ta çojnë fitore është Sali Berisha. Premisa, domethënë, analiza ime e keni kyçin do e bëni zgjedhjen 22 maj, në 23 maj ai bëhet gati për të marrë pushtetin. Domethënë, problemi i opozitës është nëse Lulzim Basha në mënyrë korrekte si politikan në 26 prill do kishte ndërheqjen, them që do ishim diku tjetër, nga njëherë tani ka shumë veta edhe në Partinë Demokratike që thonë, ore, po të kishe fituar Lulzim Basha 25-ën, dhe me këto mend që mend fundi zbuluam, ja pa madi, të që bërë kryeministër, nuk janë sigur dhe me thënë qëfar do të kishin dëshëruar 25, po kjo është i qështje e lënë me njanë, që ta lënë me njanë. Për të qenë opozit fituse, duhet fillimisht t'jesh opozit fituse dhe të bësh opozitën. As me Bashën, as me Alibeun, kjo nuk do.